qytetar, natyrisht kauza e shpallur e largimit të qeverisë dhe vendimet pasuese janë kauzë që mbështet, që i ka kërkuar në mënyrë të vazhdueshme Partia Demokratike dhe i mbështet plotësisht. Një pyetje nga Muharrem Kurti, Doktor Berisha ju përshëndes. Jemi pro çdo proteste, po një gjë nuk e kuptoj nga kjo protestë, kur vendoset në peshore të barabartë pushteti me opozitën. Nuk janë qytetarët ata. Ata janë opozitarët e opozitarëve, s'kan asgjë të përbashkët me qytetarët. Janë thjesht vegla të Edi Ramës dhe Lubi Ballukut. Mos u merrni me ta, ata janë një qytetar në një nuk kanë asgjë të përbashkët me protestën. Lexoni çfarë janë korpusi kryesor i tyre dhe bashkohuni me ta, sepse e vërteta është që ata po përballen në mënyrën më dinjitoze me një regjim që nuk ka asnjë ditë legjitimitet. Ndaj dhe sugjerimi im është ky. Edi Rama nuk ka legjitimitet. Ai doli nga zgjedhjet të plaçkitura. Ai mbrojti haptas korrupsionin dhe ai mashtroi me problemin e lagunës e Zvërnecit në mënyrë monstruoze, sikur ta kishte pronë të Kristaq Rams dhe jo një territori tërë me banorët e vet, me qytetarët e vet dhe një pasuri jo vetëm e Shqipërisë por dhe Europës. Indri Tufina pyet, Zoti Berisha, dje në Vlorë, Rama akuzoi se u zhdukën dokumentat e tokave përgjatë qeverisjes së Partisë Demokratike, që ishin ruajtur dhe nga regjimi diktatorial. Prandaj jemi në këtë situatë. Unë do desha nëpërmjet jush t'i bëj një pyetje. Po dokumentat e Baba Pilos për 224.000 metra tokë në Vuno, ku i gjeti ky? Beu i madh i Jugut. Faleminderit shumë për pyetjen. Të garantoj se ato 224.000 metra nuk i përkasin kur Spiro Kolekës, Baba Pilos, vllaut Edi Rams, mamasë ndjerë Edi Rams, të cilët të gjithë dokumentat ishin një familje varfër me 3 dhije një gomar, të regjistruar në regjistrat e shtetit të asaj kohe. Po, ka ekzistuar një Spiro Kolek tjetër, një burr i shkëlqyer, ministër i qeverisë Sulejman Delvins, që ka udhëhequr luftën e Vlorës me sukses të madh. Dhe ai nuk ka asnjë pretendim, asnjëri prej familjarëve të asaj dege për kanjonin e GPS. Këta duhen ta vjedhin. Dëgjoni pak, ju lutem. Artan Lame, i cili që është të vërteta ndjes pas nuk flas për të mos, është i ndjerë tani, një gjë e bëri, nuk ja afirmosi kur. Nuk ja afirmosi Edi Rams, sepse tani thuhet që me Ardit Bidon, nuk e di duhet hetohet, ka falsifikuar dokumenta në arkiv dhe ndaj Ardit Bido u lartësua në deputet, ju dha imunitetin deputet. Këto janë çështje hetimi.